Gjesti, i penduar dhe me një shprehje serioze në fytyrë, i afrohet Eglit me hapa të ngadaltë, duke e parë me një vështrim të butë. Ai merr frymë thellë dhe, pas disa çastesh heshtjeje, më në fund e thyen atë. Egli, thotë ai me një ton të ulët, duke u munduar të gjejë fjalët e duhura. Dua të të kërkoj falje. E di që nuk jam sjellë siç duhet me ty dhe që të kam lënduar me fjalët e mia ke pasur të drejtë në shumë gjëra dhe unë, në vend që ta pranoja, kam reaguar keq. Egli e shikon me skepticizëm, duke mos e fshehur habinë e saj. Ti po më kërkon falje? Sinqerisht? E pyet ajo, duke mbledhur krahët dhe duke pritur një përgjigje të vërtetë. Gjesti e tund kokën me seriozitet. Po, Egli. Sinqerisht. Kam reflektuar për gjithçka që ka ndodhur mes nesh dhe e kuptoj që nuk duhej të isha sjellë ashtu. Nuk duhej të të akuzoja, nuk duhej të isha aq i ashpër dhe, mbi të gjitha, nuk duhej të të bëja të ndiheshe keq. Egli, ende e pavendosur, psherëtin dhe e shikon në sy. E di sa herë më ke lënduar, Gjesti? Nuk është vetëm kjo herë. Ti ke bërë gjëra që më kanë vrarë dhe pastaj ke vepruar sikur asgjë nuk ka ndodhur. Gjesti ul kokën për një moment dhe më pas e shikon sërish. E di. Dhe për këtë ndihem keq. Nuk dua të të humbas si shoqe, Egli. Nuk dua që gjithçka mes nesh të përfundojë me inate dhe keqkuptime. Egli e vëren me kujdes, duke vëzhguar çdo shprehje të fytyrës së tij. Pas disa sekondash heshtjeje, ajo psherëtin dhe tund kokën. Nuk e di, Gjesti. Nuk e di nëse mund të të besoj sërish. Fjalët janë të lehta, por veprimet janë ato që tregojnë të vërtetën. Gjesti e vendos dorën në zemër dhe buzëqesh lehtë. Të premtoj se do të të tregoj me veprime që kjo falje është e sinqertë. Dua që t'i rregullojmë gjërat mes nesh. Nuk dua që të kemi më armiqësi. Egli, megjithëse ende skeptike, e ndjen një pjesë të saj që dëshiron ta besojë. Ajo e sheh në sy dhe, pas një momenti të gjatë, më në fund i thotë, Shpresoj që këtë herë ta kesh me të vërtetë. Gjesti buzëqesh lehtë, i lehtësuar që më në fund kishte bërë hapin e parë drejt pajtimit. Atmosfera mes tyre nis të zbutet, por mbetet për t'u parë nëse fjalët e tij do të shoqërohen nga veprime të sinqerta. Egli, e acaruar dhe me një shprehje të mbushur me nervozizëm, i afrohet Gjestit me hapa të shpejtë. Ajo e shikon drejt e në sy, ndërsa duart i dridhen nga inati. Nuk mund ta përmbajë më zemërimin dhe shpërthen, Ti je njeriu më i keq që kam njohur ndonjëherë, Gjesti. Nuk e kuptoj si mund të sillesh kështu, si mund të luash me ndjenjat e të tjerëve pa u menduar dy herë. Gjithmonë mendon vetëm për veten tënde, për lojën tënde, për qejfin tënd. Ti nuk di të jesh i sinqertë, nuk di të tregosh respekt për askënd. Gjesti e sheh Eglin me një shprehje të ftohtë, duke u përpjekur të mos reagojë menjëherë. Ai e tund kokën dhe buzëqesh lehtë, si për ta provokuar më shumë. Egli, po e ekzagjeron si gjithmonë. Çfarë problemi ke tani? Çfarë të kam bërë kësaj here? Egli e shtrëngon nofullën dhe e sheh me përbuzje. Ti gjithmonë bën sikur nuk e di se çfarë ke bërë. Ti tallesh me njerëzit, i manipulon, i përdor për qëllimet e tua dhe pastaj i hedh tej sikur të mos kenë fare rëndësi. Unë nuk jam lodra jote, Gjesti. Nuk do të më përqeshësh më, nuk do të më përdorësh më për lojërat e tua idiote. Gjesti ngre vetullat dhe bën një hap drejt saj. Egli, hajde qetësohu. Po bën shumë zhurmë për asgjë. Unë nuk të kam bërë asgjë, por ti thjesht ke qejf të krijosh drama nga hiçi. Këto fjalë e bëjnë Eglin të shpërthejë edhe më shumë. Drama? Ti guxon të thuash që unë po bëj drama? Gjesti, ti e di shumë mirë se çfarë po bën. Ti e di shumë mirë që sjellja jote është e tmerrshme. Nuk ke respekt për askënd. Ti vetëm do të tallesh me njerëzit, të provokosh, të luash me ndjenjat e tyre. Por mjaft. Nuk do ta lejoj më këtë. Gjesti psherëtin dhe kthen shikimin në anën tjetër, sikur nuk i intereson fare. Egli, nëse mendon se unë jam njeri i keq, pse vazhdon të merresh me mua? Pse nuk më lë rehat? Egli shtrëngon duart në grushta dhe tund kokën me zhgënjim. Sepse më ke lënduar, Gjesti. Sepse unë të besova dhe ti ma shpërbleve duke u tallur me mua. Dhe tani tani as nuk e pranon. Tensioni midis tyre rritet. Banorët e tjerë fillojnë t'i vështrojnë me kureshtje, duke ndjerë se kjo zënkë nuk do të përfundojë lehtë. Egli ndihet e tradhtuar, ndërsa Gjesti, me sjelljen e tij të ftohtë dhe të pashqetësuar, vetëm e nxit më shumë zemërimin e saj. Loredana, e irrituar dhe me ton të ashpër, afrohet drejt Gjestit dhe e shikon drejt në sy, duke i bërë të qartë se nuk është aspak e kënaqur me sjelljen e tij ndaj Eglit. Me duart në bel dhe një shprehje të tensionuar në fytyrë, ajo nuk ngurron ta përballojë me fjalë të drejtpërdrejta. Gjesti, mjaft më me këto budallallëqe. A nuk e kupton që po e çmend Eglin përsëri me këto sjelljet e tua? I thotë ajo me nervozizëm, duke tundur kokën me zhgënjim. Gjesti, i befasuar nga ky sulm i papritur, ngre vetullat dhe e shikon me një buzëqeshje të lehtë ironike. Pse po më drejtohesh mua sikur unë jam problemi këtu? Ia kthen ai, duke hapur duart në shenjë habie. Loredana nuk ndalet. Sepse ti je problemi, Gjesti. Ti afrohesh, pastaj i largohesh. Njëherë i thua diçka të bukur, pastaj e mërzit përsëri me sjelljet e tua të paqarta. Ajo nuk e di çfarë të mendojë më për ty. Dhe sinqerisht, nuk është e drejtë që ta mbash të lidhur pas teje në këtë mënyrë. Vazhdon ajo, me një ton gjithnjë e më të ashpër. Gjesti shtrëngon buzët dhe sheh nga larg, duke u munduar të formulojë një përgjigje. Nuk është ashtu siç e mendon ti, Loredana. Unë thjesht po përpiqem të ruaj një balancë mes nesh, thotë ai, duke u munduar të mbrohet. Loredana qesh me ironi dhe tund kokën. Balancë? Po ti nuk e di vetë çfarë do, Gjesti. Njëherë thua që nuk do të lëndosh Eglin, pastaj sillesh sikur asgjë nuk ka ndodhur dhe vazhdon lojën tënde me të. Boll më, vendos çfarë do dhe lëre rehat, ose tregohu i sinqertë me të. Gjesti hesht për një moment, duke vëzhguar reagimin e saj. Ai e di që Loredana ka një farë të drejte, por nuk do ta pranojë aq lehtë. E kuptoj që po përpiqesh të mbrosh Eglin, por unë kam të drejtë të sillem siç dua. Nuk kam bërë asgjë të keqe, ia kthen ai me një ton më të qetë, por ende sfidues. Loredana e shikon me zhgënjim dhe bën disa hapa pas. Po, mirë, vazhdo kështu. Por mos u anko kur ajo të të kthejë shpinën përfundimisht. Sepse nëse vazhdon kështu, do ta humbasësh Eglin një herë e mirë, thotë ajo, duke e lënë të menduar, ndërsa largohet e nervozuar. Gjesti mbetet në vend, duke menduar mbi ato që Loredana sapo i tha. Edhe pse nuk e pranon me zë të lartë, thellë brenda tij e di që ajo ka një farë të drejte. Egli, e irrituar dhe e lodhur nga sjellja e Gjestit, e përball atë me nervozizëm. Sytë i shndrisin nga zemërimi, ndërsa ajo e shikon drejt në sy, duke mos e fshehur aspak zhgënjimin e saj. Mjaft më, Gjesti. I thotë ajo me një ton të prerë, duke tundur kokën me zhgënjim. Nuk jam unë lodra jote që sa herë të të teket të vish e të tallesh me mua. Gjesti, i habitur nga reagimi i saj, hap duart në shenjë mbrojtjeje dhe mundohet ta qetësojë situatën. Egli, pse po e ekzagjeron kaq shumë? Unë thjesht po bëj shaka, nuk kam asnjë qëllim të keq, i thotë ai me një buzëqeshje të lehtë, por Egli nuk bie në grackën e tij. Shaka? E njëjta shaka që e bën gjithmonë? Ia kthen ajo me ironi. Mendon se mund të më afrohesh kur të duash, pastaj të më largosh po kur të duash? Mendon se nuk e kuptoj lojën tënde? Gjesti nis të humbasë durimin. Egli, nuk është fare kështu. Pse po e dramatizon kaq shumë situatën? Por Egli nuk dorëzohet. Po, ndoshta për ty nuk është kështu, sepse ti nuk mendon për ndjenjat e të tjerëve. Ti mendon vetëm për veten tënde dhe për lojën tënde. Unë nuk jam një nga ato që mund ta përdorësh sipas qejfit tënd. Ajo merr frymë thellë, mundohet të qetësohet, por zemërimi i saj është i dukshëm. Nëse ke nevojë për dikë që ta trajtosh si një kukull, shko gjej dikë tjetër. Mua më lër rehat, Gjesti, se nuk kam më durim për këto lojërat e tua të kota. Përfundon ajo, duke e lënë Gjestin të shtangur në vend. Gjesti e ndjek me shikim teksa largohet, i habitur nga intensiteti i reagimit të saj. Ndoshta për herë të parë, ai po e kupton se Egli nuk është më vajza që mund ta manipulojë si më parë. Gjesti bisedon me Gertën në një cep të oborrit, larg syve dhe veshëve të tjerë, duke ndarë mendimet e tij për situatën brenda shtëpisë. Me një ton të sigurt dhe një shprehje të lehtë ironike në fytyrë, ai i thotë Gertës se, sipas tij, Loredana është shumë më e fortë se Laerti dhe se ai nuk është aspak një lojtar i denjë për të vazhduar më tej në garë. Shiko Gerta, unë mendoj se Loredana është më e fortë se Laerti në çdo aspekt. Ajo ka një karakter më të fortë, di të luajë më mirë, di si të mbrohet dhe si të ndikojë tek të tjerët. Ndërsa Laerti ai thjesht ka mbaruar. Nuk është për këtë lojë, thotë Gjesti duke tundur kokën. Gerta e dëgjon me vëmendje, duke e parë drejt e në sy. Pse mendon kështu për Laertin? E pyet ajo, duke u përpjekur të kuptojë më shumë nga mendimi i tij. Gjesti buzëqesh pak dhe shtrëngon supet. Sepse ai nuk ka strategji, nuk ka qëndrueshmëri. Ai thjesht ndjek të tjerët, nuk është një lider. Nuk di të bëjë asgjë për të qëndruar në lojë. Nuk ka luftuar kurrë vërtet për veten e tij, shpjegon ai, duke bërë një gjest me duar për ta theksuar edhe më shumë mendimin e tij. Gerta e dëgjon me kujdes dhe tund kokën, duke reflektuar mbi ato që po dëgjon. Ndoshta ke të drejtë, thotë ajo pas pak, duke menduar mbi sjelljen e Laertit gjatë javëve të fundit. Gjesti qesh dhe vazhdon, Besomë, nëse Loredana dhe Laerti do të përballeshin në një sfidë, Loredana do ta hante të gjallë. Ajo ka energji, ka forcë, di si ta mbajë veten. Laerti thjesht është duke u zvarritur në këtë lojë dhe s'ka për ta çuar dot deri në fund, shton ai me një ton të bindur. Biseda mes tyre vazhdon edhe për disa minuta, ndërsa analizojnë lojën e banorëve të tjerë, por një gjë është e qartë, sipas Gjestit, Laerti ka humbur fuqinë e tij dhe nuk është më një konkurrent i fortë. Një moment i veçantë dhe i papritur ndodh në shtëpinë e Big Brotherit, kur Gjesti merr një surprizë të jashtëzakonshme nga ajri. Ndërsa ai qëndron i ulur në kopsht, duke mos pasur asnjë ide se çfarë po ndodhte, papritur, banorët fillojnë të ngrenë sytë lart, duke vështruar me habi diçka që po vinte nga qielli. Një parashutë zbret ngadalë, duke u afruar gjithnjë e më shumë në drejtim të oborrit të shtëpisë. Banorët e tjerë fillojnë të brohorasin dhe të bëjnë zhurmë nga emocionet, ndërsa Gjesti, i befasuar, ngrihet në këmbë duke u përpjekur të kuptojë se çfarë po ndodhte. Çfarë është kjo? Kush ma ka dërguar? Pyet ai me një shikim të mbushur me kureshtje dhe emocion, ndërsa parashuta afrohet dhe zbret butësisht mbi tokë, Gjesti vëren se ka një kuti të lidhur pas saj, e mbështjellë me një fjongo të kuqe. Ai afrohet me kujdes, e merr në duar dhe fillon ta hapë ngadalë, ndërsa banorët e tjerë qëndrojnë rreth tij duke pritur me padurim të shohin se çfarë fshihet brenda. Sapo e hap kutinë, sytë i ndriçojnë nga emocioni. Brenda gjen një letër me një mesazh të personalizuar nga një njeri i dashur për të. Gjesti, vazhdo të jesh vetvetja, të ndjekim dhe të mbështesim gjithmonë. Mos harro që nuk je vetëm. Shkruhet në letër. Bashkë me mesazhin, brenda kutisë ndodhet edhe një dhuratë simbolike, diçka me shumë domethënie për të. Gjesti e lexon mesazhin me zë të lartë dhe ndihet i emocionuar, madje i mbushen sytë me lot. Ai nuk mund ta fshehë gëzimin dhe surprizën që i është bërë. Të gjithë banorët e përgëzojnë dhe e përqafojnë, duke e bërë këtë moment edhe më të veçantë për të. Ky ishte momenti më i bukur që kam përjetuar këtu brenda. Thotë ai i lumtur, ndërsa e shtrëngon fort letrën në dorë dhe e ruan si një kujtim të çmuar, fort. Gjesti, i mbushur me një ton ironi, i afrohet Loredanës dhe Jozit, duke i parë me një shikim të mbushur me përçmim. Ai nuk mund të rezistojë dhe ndalet për të bërë një shaka të mprehtë që tregon për shpërfilljen që ndjen ndaj të dyve. Po, po, Joz, a e di ti? Fillon Gjesti duke folur me një ton tallës. Loredana, këtu e kishte puthur Gjestin, dhe tani sikur asgjë nuk ka ndodhur, vjen dhe të puth ty e di, ndoshta ajo mendon se mund të bëjë gjithçka dhe të kalojë pa pasoja. E di, e di ajo nuk ka as tru fare, thjesht ndjek instinktet e saj. Loredana, e shokuar nga fjalët e tij, e shikon me sy të hapur, duke u përpjekur të kuptojë si mund ta ofendojë dikush në këtë mënyrë. Ajo fërkon fytyrën me dorë dhe përpiqet të ruajë qetësinë. Ti po flet si një idiot, i thotë ajo, duke u munduar të kontrollojë zemërimin. Unë nuk kam asgjë për të diskutuar me ty, Gjesti. Çfarë thua ti nuk ka asnjë kuptim. Joz, i cili po qëndronte pas dhe nuk kishte ndërhyrë deri tani, duket i ngatërruar nga situata. Ai e sheh Loredanën dhe më pas Gjestin, duke u përpjekur të kuptojë çfarë ka ndodhur. Po çfarë ndodhi këtu tani? Gjesti, nuk ke të drejtë ta akuzosh Loredanën kështu, thotë ai, për të sqaruar situatën dhe për të mbajtur paqen mes tyre, Gjesti, duke qeshur sarkastikisht, nuk e lë të kalojë momentin. Akuzoj? Jo, Joz, nuk po akuzoj asgjë. Po thjesht po e them të vërtetën. E di, Loredana mund të bëjë çdo gjë që i pëlqen dhe në fund do të vijë dhe do të pretendojë se nuk ka ndodhur asgjë. Po, është si një lojë për të. Loredana, e cila tani është më e acaruar, i kthen një shikim të egër dhe i thotë, Mjaft. Ndal. Nuk kam asgjë për të thënë për ty ke tejkaluar çdo kufi. Gjesti, me një buzëqeshje të ngurtë dhe pa hezitim, largohet duke lënë prapa një atmosferë të ngarkuar me tension. Pjesa tjetër e banorëve po i ndjekin të gjithë me sy, të hutuar nga kjo konfrontim që po zhvillohej përpara syve të tyre. Gjesti, i nervozuar dhe me një shikim sfidues, i afrohet Loredanës, duke e parë drejt në sy. Ai nuk ka ndërmend ta lërë këtë bisedë pezull dhe kërkon një përgjigje të qartë prej saj. Loredana, si është puna me ty? I thotë ai me një ton të prerë. Ti ke puthur mua, kundërshtarin e Jozit, dhe pastaj vazhdon të rrish e lidhur me të, sikur asgjë nuk ka ndodhur. Si funksionon kjo sipas teje? Loredana, e befasuar nga mënyra se si ai e ka nisur këtë debat, i kthen një shikim të ftohtë. Ajo e merr një moment për të menduar, por nuk e lë Gjestin të ketë epërsinë në këtë situatë. Dëgjo, Gjesti, i thotë ajo me një ton të qetë, por të vendosur. Ajo që ndodhi mes nesh ishte një moment. Nuk do të thotë asgjë për mua. Unë dhe Jozi kemi një lidhje, dhe pavarësisht çdo gjëje, unë jam me të. Gjesti qesh me ironi dhe tund kokën. Ah, një moment thua? Një moment i vogël dhe i parëndësishëm? Po atëherë pse e bëre? Pse erdhe tek unë? Apo thjesht të pëlqen të luash në të dyja anët? Loredana e ngushton shikimin dhe hidhërohet. Mos më flit me atë ton, Gjesti. Nuk po luaj me askënd. Unë e di shumë mirë çfarë dua dhe ku qëndroj. Ti e interpreton gjithçka si të duash, por e vërteta është ndryshe. Gjesti afron fytyrën edhe më shumë pranë saj, duke u përpjekur ta detyrojë të pranojë atë që ai mendon se është e vërteta. Nëse e di çfarë do, atëherë pse nuk e tregon me veprime? Pse vepron në një mënyrë dhe pastaj thua diçka tjetër? Mos mendo se unë nuk e shoh çfarë po bën. Loredana mban qëndrimin e saj dhe nuk tërhiqet. Ti nuk e di asgjë për mua, Gjesti. Mos e shtrembëro të vërtetën për të më nxjerrë mua keq. Unë e di mirë çfarë kam bërë dhe nuk i jap llogari askujt, aq më pak ty. Debati bëhet edhe më i tensionuar, ndërsa të tjerët në shtëpi fillojnë t'i ndjekin me vëmendje. Tensioni mes tyre rritet gjithnjë e më shumë, dhe duket se kjo përplasje nuk do të mbarojë këtu. Loredana, e irrituar dhe me një ton të ashpër, i afrohet Gjestit duke e shikuar drejt në sy, e vendosur për të mos e lënë të kalojë lehtë këtë situatë. Gjesti, më thuaj një gjë, çfarë po bën tani? Sepse më duket sikur po luan një lojë të dyfishtë. I thotë ajo me një shikim të mprehtë, duke kryqëzuar duart para trupit. Gjesti e shikon me një buzëqeshje të lehtë, por Loredana nuk e lë të flasë. Ti ke bërë vetëm shaka dhe tallje me Eglin gjatë gjithë kohës. E ke hedhur poshtë, e ke lënë të ndihet keq dhe tani, papritur, e afron përsëri? Si funksionon kjo sipas teje? Vazhdon ajo, duke ngritur zërin. Gjesti merr frymë thellë dhe mundohet të mbrohet. Loredana, nuk është ashtu siç po e sheh ti unë thjesht. Jo, mos fillo tani me justifikime. E ndërpret ajo menjëherë. E ke lënë të vuajë, e ke bërë të ndihet keq para të gjithëve, e ke trajtuar sikur nuk kishte rëndësi për ty. Dhe tani, kur të duhet përsëri, e afron sikur asgjë nuk ka ndodhur. Kjo është hipokrizi, Gjesti. Gjesti tund kokën dhe flet me një ton më të qetë. Unë nuk po përpiqem ta lëndoj askënd, Loredana. Kam reflektuar mbi disa gjëra dhe kam kuptuar që ndoshta nuk kam vepruar gjithmonë siç duhet. Loredana qesh me ironi. Reflektuar? Seriozisht? Tani të erdhi reflektimi? Pasi e poshtërove, pasi e bëre të ndihet si një budallaqe, pasi i tregove të gjithëve se nuk të interesonte fare. Dhe tani papritur të ka ardhur ndërgjegjja? Banorët e tjerë fillojnë të ndjekin debatin me vëmendje, ndërsa tensioni mes tyre rritet. Gjesti duket se po përpiqet të ruajë qetësinë, por Loredana nuk ka ndërmend të ndalet. Ti je njeri që përdor njerëzit, Gjesti. Të pëlqen vëmendja, të pëlqen loja, por harrove që këtu nuk jemi lodra të tua. Egli meriton më shumë se kaq. Përfundon ajo, duke e shikuar me një shprehje zhgënjimi. Gjesti rri për një moment në heshtje, sikur po përpiqet të gjejë fjalët e duhura për t'u përgjigjur. Por është e qartë se debati nuk do të mbyllet kaq lehtë dhe se ky konflikt do të vazhdojë të trazojë atmosferën brenda shtëpisë.